Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në Belsh TV. Korriku, muaj vjeles së frutit të dardhës. Fermeri Misir Cani nga Lagja e Cant, njësi administrative Kajan, jep detaje për këtë frut. Korriku, muaj vjeles së frutit të dardhës. Fermeri Misir Cani nga Lagja e Cant, njësi administrative Kajan, jep detaje për këtë frut. Fermeri Misir Cani, bashkë me bashkëshortën e tij ndër shumë të tjera, merren edhe me kultivimin e pemëve të dardhës. Çdo vit muaji Korrik është muaji I vjeles së këtij fruti. Ai duhet të plotësojë disa kritere për këtë frut. Fruti duhet të jetë I pastër pas një shenjë në lëkur, të ketë ngjyrën dhe shijen e duhur. Këtë frut ai pasi e ngarkon e dërgon ditën e nesërme në magazinat e mëdha në Lushnjë me një çmim jo shumë të favorshëm. Ky është një biznes familjar, deklaron Misiri. Dhe duke punuar si familje, ule edhe koston e prodhimit të produktit. Ndodhemi në fermën e Zotit Misir Cani, ku po bëhet procesi vjeljes së dardhave. Për më tepër, do të na flasë Zotit Misir. Ky frut është dardhë që e ka imi kristal, edhe është dardhë e shtatorit, po dhe këtu në zonë në tonë vjen më shpejt, edhe nuk I reziston më të talem ako më dhonë. Se këte e bezdis grenza, gërdali, edhe së nuk në le më fjallë të pijet mirë. Po të ashi është e shishme, është e longshme, është dardhë shumë e mirë. Është për vjën dhe për kompost, vitin 9 që I kam bjellur, se I kejtë dhe tregu dhe qikë rruga e kejtë, tregun e kemi larkë, dhe këshu me të kejtë për mundohemi, me të kejtë. Cilat vënd e eksportone? Ku në tregun në Lushnje dhe në Elbasan. Kam ja 3 vjetër eshtë që e qoj. Ja 2 vjetë kam që ma marrin të në vend, kam një tregtar është shumë gjali mirë dhe është me, kemi lidhë kontratë me ate, jam I kënaqër, me dardhen jam shumë I kënaqër. Kemi dhe të mund frutikulturë kam jelë gjithë arat, kam 4 dullim rush, kam jelë 2 dullim mandarin, portokall, e dy dylimi ka mulli, e këshu me këto vinë vërdal. Një aksident automobilistik ka ndodhur në aksin rrugor Greka Ndëshiran, në vendin e quajtur kthesa e pyllit. Një përplasje mësohet se ka një të lënduar, I cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Një aksident automobilistik ka ndodhur në aksin rrugor Greka Ndëshiran, në vendin e quajtur kthesa e pyllit. Nga përplasja mësohet se ka një të lënduar, I cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Nga ekspertiza e nxjerrë rezulton se motocikleta që po udhëtonte në drejtim të fshatit Grekan është futur në krahun e kundër të rrugës duke shkaktuar përplasjen e një automjeti I cili po vinte në drejtim të fshatit Dëshiran. Kjo kthesë është shumë e rrezikshme, pasi vite më parë nga përplasja e dy mjeteve ka humbur jetën një 45 vjeçare nga fshati Shelgi I Grekanit. Të nderuar televizionistë, ky është materiali përgatitur për ditën e sotme. Unë ju ftoj të ndiqni programet tona në vazhdim. Bashmirë takofshim.